Ora, këtë jam këtu në studio, faleminderit shumë që vazhdojnë që ndronë me kanapet, tani ka ardhë koha për bisedën e dytë dhe të fundit për këtë javë. Më bëhet shumë qefi që e kam një studio, një grua shumë të fortë, një aktiviste për drejtat e grave tash e sa vite, por mbi gjitha dhe terapiste familjare, e cila për 33 vite ka jetuar në Londër, ka vendosur që zyrtarisht tale Londra dhe të jetoj në Kosovë. Me shumë çka që kemi me diskutu me të në studio, unë kam kratësin që më ka thënë po në këtë intervjist. Për shëndetje Adelin, faleminderit që jenë studio. Faleminderit shumë për ftesën, kratësia është e imja. Mund drejtohem me Adelina? Gjithsesi. Faleminderit shumë. Tregon pak si e dhe si pëndjesh? Shumë mirë, jashtëzakonisht mirë. Të paktën sot Prishtina ama kujtoj Londrën, shi pa mbarem. Edhe Londra zakonisht si e dim që ka shi, është kaq shumë shi si në Londër, mos më thuaj. Gjithsesi, sot ka pas shi si në Londër. Si në Londër. Okej. Okay. Unë tregova që më shumë se 30 vite jetesën në Londër dhe kontributit tënd që ke dhënë atje që do të diskutojmë shumë pak sa na premton koha, tregon pak si e morë mendimin që kthehesh në Kosovë, pavarësisht se në shumë intervista dhe shumë deklarata tua ke thënë se sa shumë e do Kosovën dhe vendin përgjithësi. Përveç dashnisë jashtëzakonisht madhe për Kosovën, është një diçka shumë e ndryshe nga çdo ndjenjë tjetër. Kur njeriu dal për shtëpisë vet, pa dëshirën e vet, që është kemi dalë në vitet e 90-ta, sidomos në të hershmet e 90-ta, si të rinj, qëllimi jonë ka qenë prej ditës parë me u kthy. Bile, unë pata dalë për me u kthy mas 6 mujve. Po. Kështu që u përmbush rrethi. Mbaroi rrugtimi atje dhe u kthym te ëndra e parë, që ishte kthimi një ditë në Kosovë. Tash, si po të bën me u ndje? Jashtëzakonisht. Kur e din që tash je në Kosovë, po të bën më ndje mirë, po të bën më ndje më ndryshe, ka një reflektim më ndryshe. Gjithsesi është përmbushja, është ajo qetësia, është përtnore, që unë e kam pas gjithmonë vetëm në Prishtinë. Edhe më ka kthyer ndjenja e rahatis. Po. Kështu që ndjen shumë e mirë. Unë kam parë herë pas here sa ke qenë në Kosovë dhe kur vishe, ke pasur shoqëni shumë. Që ke dalë me ta të kanë mbështetur, nuk e lënë asnjë event, asnjë projekt të rëndësishëm në Kosovë pa e mbështetur, pa qenë aty prezent dhe pa dhënë kontributin tënd. Tregon pak çka ka më shumë Kosovë se në Londër? Dashni, njerëzit që i du shumë, vendin, toka, qyteti, du më thonë, gjdo gjatë që nështë ta për një kohë shumë të gjatë, për shumë vite, e kom pas veç malë, edhe anglesët e ka një shpreje shumë të bukur, thonë, longing, when you long, kur kini një dëshirë tjerë zakonshme për një ndjenjë përmbushjes. Po. Të cilën unë e marr nga njerëzit nga çdo gjë në Kosovë. Po. Adelina, po të më kthy pak mbrapa, me një periudhë kohore kur veç ke shkuar për herë të parë në Londër. Dua të di se si ka qenë ajo periudhë për juve dhe si ndodhi gjithçka që ndodhi gjatë asaj periudhe. Edhe të lutem pak shalin largoje që dëgjoj më mirë në mikrofon. Perfekt. Faleminderit. Ka qenë shumë e vështirë sepse ka qenë një kohë e papredikueshme. Po flasim për vitin 92, na si gjenerohet i patëm hub të drejtën e shkollimit, u mbyllën shkollat shqip, u krijuan sistemet paralele, u krijuan edhe shtëpitë shkolla dhe un jam gjenerata e parë maturantëve që kemi filluar në një shtëpi në Vranjeft se familja Artica dhe mbajt orë mësimore. Po. Kur jemi kthy, do të thonë kemi filluar për herë të parë. Klasa jam në shkollën e mesme ekonomike në Prishtinë, ka pas 52 nxënës. Okej. Okay. Kur kemi qenë ndërtes shkolle. Kur filluam në shtëpia, gati ton djemt kishin dalë, sepse ishte frika e marrjes me forcë për me u bashku ushtrisë, në atë kohë ushtrisë Jugosllavisë. Ndërsa vajzat shumica ishin aty, po kishte disa vajza që ishin aktiviste, sikur unë, që e kishin më të lehtë me mendu me dalë, se ishte rrezik. I afrohesh moshës 18 vjeqe, kur mundesh mu arrestu, mundeshin me të majtë edhe në burg, edhe ishte një dosë frike. Që ajo ka qenë motivimi im, sepse kam qenë shumë aktiviste në atë ko në levizion për shlirimin e Kosovës, edhe si e tilë mu ka dasht me mendu që nuk ashtë sigurt për mu Kosova dhe me dalë. Nuk ka qenë as vendimi i lehtë, as jeta atje e lehtë. Do me thanë, ato 32 vite nuk kanë qenë kopsht me lule as njëherë, sepse nuk janë të tila. Po, ka qenë periudhë e vështirë, ju kanë dhënë kontribut të ndryshëm, qoftë në pajtimin e gjaqeve, në periudha të ndryshme kohore që ka qenë shumë të rëndësishme për vendin ton, që sa përmendet ajo periudhë, lartëson emrat që kanë ndihmuar dhe kanë dhënë copza nga vetja dhe koha, energjia e tyre, mundi, emocione e tyre që me ndihmu vendit. Kur kthehesh mbrapa e kujton shumë errët ose e kujton shumë në cilin sens e kujton atë periudhë kohore kur kthehesh mbrapa? Në nostalgji edhe krenari. Nuk di që ka privilegj më të madh se me pas nderin, me qeni involvum në proceset të mdhaja për historinë e vendit tatë. Mu vjen shumë keq, se shpesh më duka që gjeneratet e reja pak e din historinë kësaj Kosove. Po. Na nuk jemi rastësisht kush jemi. Nuk kemi ardhë këtu mbrenda natës. Nuk ka ndodhë çdo gjë vetëm prej momentit kër është pallë Kosova shtet. Rënjët e këti vendi janë shumë të vjetra, nuk kanë fillu as me gjeneratën tam. Qindra vite për para, po që unë ndihme privilegjume, që kam pasë nderin me qenë për krah
ftyrave historike më të mëdha prej moshës 15 vjeçe. Për krah, qoftë Anton Qetës, kam pas rast me punu si pjesë e lëvizjes të rinjve në atë kohë afër Ibrahim Rugovës, kam pas nderin me kalu ditët tana duke ndigjua Adem Demacin, unë jam rritë me një frymë tjetër, dhe gjithmonë, me gjithë vështirësit, me gjithë frikën që e kemi pas, unë e kujtoj me një ndjen krenarie të jashtëzakonshme, edhe me nostalgji. Ka qenë një kohë shumë e bukur me e pa popullin ta të bashkë. Ka qenë një ndjen e jashtëzakonshme. Pa marë parasysh bindjeve individuale, qëllimi ka qenë njëjtë për të gjithë. Të dalim prej kësaj krize, ta kemi një vend të lirë, kemi lirinë e edukimit në gjuhën tonë. A mundesh me marë me mend që me datën 3 shtator të vitit 90, kur unë kam qenë 14-15 vjeçe, brenda një dite, të ta njerëzit që kanë marë pjesë në një grevë që ishte organizuar atëherë nga sindikata e pavarur e Kosovës, tanë prindrit tanë kanë humbur vendin e punës. Unë mbaj mend që disa javë ndoshta mas asaj dite, më ka dalë gjumi herët një herë në shtëpi, a dhe i kom gu prindë e mi, të i bo muhabet, të e kajtë dertin, që ka bon njëri unë. Imaginoje që tanë prindrit e Kosovës kanë qenë në të njëjtën pozitë. Na jemi ku jemi, edhe do të gëzojmë edhe ditë shumë më të mira për këtë vend, për sakrificat prindërve tanë, gjyshërve tanë, po edhe të gjeneratave, edhe gjeneratës tanë dhe aty në mahire. Një fjalë urtë që historia që harrohet përsëritet, kështu që është shumë e rëndësishme që historia të mësohet, gjeneratat e treja dinë në detaje madje gjithë historinë dhe rrugtimin e vendit tonë, kështu që mund bëhet çevi që e potencovë dhe e dhatë një mesazh të tillë. Tregom jetesa në Londër, Adelina, çfarë të ka mësuar më shumë ti? Çfarë ke marrë nga Londra që të ka ndryshuar ndoshta reflektim apo një perspektivë ndryshe për njerëzit, për botën, për kulturat? Rruga jam në Londër, 32 vjeç në Londër që e kam kaluar ma ka hap mendjen. Më ka bërë të kuptoj që çdo njeri është krijesë e bërë prej tulit, prej mishit, që merr frymë, jeton me oksigjen, që ushqehet, pa marr parasysh ngjyrën e lëkurës që kemi, pa marr parasysh besimet fetare që i kemi, orientimet seksuale, pranimin, versionin tonë për botën. Na jemi të tanë të njëjtë dhe duhet jemi të barabartë. Kjo është mësimi që e ka marrë unë. Londra mi ka hapë sytë dhe më ka bërë me pa që çdo njeri në këtë botë është njësoj si tjetri. Dhe si të tillë, ne duhet trajtohemi njësoj. Asnjëherë nuk guxojmë pas standardet e dyfishta. Kjo është motivimi jam për aktivizëm në të drejtat e njerëzit. Adelina, ke qenë gjithmonë kaq e qetë me këtë butësi që po flet dhe reflekton apo ka ndikuar Londra që të bëj më të qetë, të bëj njëri më të avasht? Besoj që po, Londra edhe trajnimi jam në terapi. Okay. Mendoj që ma ka përzhvilluar të aftësinë e dëgjuarit, të aftësinë e kuptuarit tjetrit. Sepse është një krahasi shumë e madhe me dëgju sa fol. Faleminderit. Dhe për mënyrën se si artikulon. Tregon pak për mendë terapistën, tregova dhone për profesionin që ke, terapiste familjare, terapiste që zakonisht humbjet ose traumat ose dhimbjet e mëdha që kalon një familje e tërë, i merë mbërsi për t'i këshiluar, për t'i motivuar, mbi të gjitha. Sa është e fështirë, sepse mu thënë edhe me ndu mund t'jetë e lehtë, për në praktikë përse është një fështirë, është një rëndesë emocionale, apo jo? Emocionalisht gjithsesi, sepse familjet kërkojnë ndihmë të unë vetëm kur kanë një diçka shumë të madhe, si për shembull, një bisedë shumë të vështirë. Shpesh një ndër rastet më të shpeshta kur prindrit afrohen dhe kërkojnë ndihmë është kur e kanë një fëmijë adoleshent, i cili sipas tyre ose edhe sipas evidencës ka dalë për rrugës. Po. Sjellja e një fëmijët e afekton raportin në qift, e afekton dinamikat në familje, shkakton shumë dhimbje, shkakton shumë nervoz, shumë shqetësime. Po flas edhe për fëmijët të cilët mund kenë probleme me shkollë, po edhe ata të cilët në moshën e adoleshencës fillojnë me marrë substanca, ose fillojnë me u angazhun sjellje kriminele, operojnë në një nivel tjetër dhe pritshmëria e prindve, dëshpërimi i prindve është shumë i madh. Në të njëjtën kohë ata ndihen të pafuqishëm edhe nuk mundin me u ndihmuar atyre. Për shembull, kjo është një skenar, por që ka nga më të ndryshmet. Ka shumë familje që kanë sekrete familjare që i mbajnë me gjeneratat të tana dhe një sekret i tillë mundet me afektu. Ka të tjera në të cilat raportet në qift nuk janë të përmbushura dhe si të tilla shkaktojnë shqetësim, konflikt ndërmjet qiftit, shpesh edhe dhunë dhe të tana këto e afektojnë dinamikën edhe mirëqenien e familjes. Patjetër. Do të thonë, mund ketë edhe pikëllim. Vdekja e një njeriu të dashur, ndrimi i shtëpisë, ndrimi i shkollës, të tona ato janë pikëllime. Këto ne nuk i marrim shumë për bazë, Adrina, dhe nuk i shtojmë shumë rëndësi. Madje jam shumë i lumtur dhe krenar që kohëve të fundit është dukur pak paraqitimi për terapinë, për psikologun, për psikiatrin, mbi të gjitha, për ndihmën profesionale në përgjithësi, por më herët ka qenë tabu shumë, edhe sot pjesërisht vazhdon të jetë. Kështu që terapitë në çift
nuk është që janë shumë pjesë e shoqërisë tonë dhe kuptimit të shoqërisë tonë. Tregom pak fjalë, sa është e rëndësishme terapia në çift? Kur një shift po kalon një kriz, kur ka debatet ashpra, madje dhe dhunë fizike, madje, sepse në vendin tonë janë shumë shpeshta që raportohet dhuna fizike në çift. Më thuaj me pak fjalë rëndësinë e terapisë në çift. Terapia në çift është një prej elementeve shumë të rëndësishme në mirëqenien e një familjes, edhe është diçka që mund t'ju ditësh, por në Kosovë, në kohën e fundit, është një trend i ri dhe çiftet kërkojnë ndihmë. Ka çifte që kërkojnë ndihmë që ndrojnë bashkë, dhe ka çifte të tjera që kërkojnë ndihmë të ndahen. Sepse dhe ndarja është një humbje dhe një dhimbje për të dy antarët, për të dy partnerët, pa marë parasysh e kujt është dëshira ose e kujt është ideja. Gjithsesi shkakton dhimbje dhe efekte fëmijët. Unë do me marë një gjahë shumë thjeshtë i shambull. Historikisht, problemet në qift i ka vendos familia. Qifti ka prezentu një problem para familjes gjeruar, para prindërve, antarëve të tjerë të familjes, bilen në një kohë tjetër, jërë mbledh burrat, edhe të kanë dhanë hapsin me folë. Do me thanë, nuk është bashkë shumë e re kjo koncepti i terapisë, asë në kulturën tonë, ose dikush ka shku të hojgja, ose të prifti, ka kërku një këshilë. Po pse paragjykojmë mirësat pra? Sepse ne vetë i paragjykojmë veten për shumë sjelljet tonat, ose nuk e lejojmë veten më rritë nga frika se po na paragjykojnë të tjerët, edhe në preventojmë veten për më arritë. Tashti, kanë ndru gjonat edhe qiftet po kërkojnë ndihmë. Unë mu i me thonë me shumë konfidencë, që kam shumë klienta edhe në Kosovë tashti, kam pas edhe këto vitet e fundit, po që tashti kryesisht, dhe kërkesa atyre është nga më të ndryshmet. Një që është shumë e shpesh për momentin, sidomos të krizat në qift, është mungesa e balancit të jetës në punë dhe jetës në shtëpi. Qoftë stresi i madhë në punë, qoftë personat të cilët mund kënë biznese, mund kënë ngarkesa e jashtëzakonisht të mëdhaja në punë, dhe si rezultat, vinë edhe në shpje dhe vazhdojnë me punë. Po dhe anasjeltas. Dhe anasjeltas. Do me thonë, këto janë gjana shumë nështa të zakonshme kër i flasim me njëni tjetrin, po ja kemi frikën me u fut për thelsia të rënja edhe të ndrimi. Qush me ndru, qush me ndryshu këtë gja. Në momentin kër fillojmë me folë për ato biseda që na i dimi i majmë mandje, i shprejmë me tjetrin, na kena frikë që aty fillon vështirësia, në realitet zgjedhja fillon gjatë të. Okej. Adrina, më thuaj, cilë është momenti më i bukur njëtën tënde? Më i bukri, kulminanti, ndoshta që kur bëhet pyetja të bjerë mend me njerë. Ka më ndu që kur lindin fëmijët, janë momente shumë bukra janë të dyja. Po që momenti më i bukur i jetës tanë, është data 4 korik, 2023, kur unë dhe Adnani edhe Pablo, kemi vozit, kemi hy nga kufini Shqipëris, jemi këthy në Kosovë. Do më thanë, kemi vozit nga Londra. Ka qenë të i lindë djeli, edhe kena pas një moment shumë emocional. Jo pëse s'kena ardhë nga 32 vite në Kosovë. Po qëfar pa të smendje? Në vetur, me lindjen e djelit, qëfar shkon të nëmendje, Adelina? Shumë gjana, por e di që kër e kom pa shanje në vërmitës në anën e djathë dhe kalum kufirin, sigurisht diri sa kena mri diku të rruga e Suharekës. S'ko mujtë më qëtësu të i qajtë. Nuk kanë qenë lotë të dhimbjes, kanë qenë krejt ata lotë që më këshin mledhë me vitet të tana, që për një moment edhe kesha edhe kajsha, fëlloj radioja, muzika, shqip, t'i qka ndrojnë. Gjitha u bën bashkë? U bën krejt bashkë. Tashti, kër njëri u delë për shpise dhe i e fmi, i len prindrit mrapa, i len motra, vlazën, shoqni, shumë gjanat bukra. Shkon në një vend tjetër, fëllon prej zeros, kryon gjana. Unë edhe doni i gjanë matë bukur, pasurin matë madhe, i kena dy fmi të tonë. Artin edhe Dejan që sot jetojnë, artin e Londër, Dejan e Glasgow, në Skotland. Dhe është shumë, shumë interesant ajo djenja e një mangësie në shpirt, përveç plëcimit në Kosovë, mangësie në shpirt e kena për të dy fmi tonë. Dhe me thonë, kur qohem mëngjes, porosin e pari u që e fmive mirë mëngjesi, kur shkojnë gjumë porosin e fundit fmive. Sa vjeqë janë fmijet, Adelina? Arti është 29 vjeqë edhe është avokat në Londër, është i martun me Rozin, ndërsa Deja është 21 vjeqë e bëhet një anarë dhe është studente vitit e tretë, në Universitetin e Glasgow. Të kanë gjo shumë? Unë më nëjë, kom që e fëmë ndunë që shumë kanë gjo të dy, kanë natyra shumë të bukra, të ndryshme të dy, personalitete këgja të ndryshme, po janë fëmi shumë të mirë. Okej. Adina, mund të pësë për momentin më të fështirë? Momentin që të ka përbalur më shumë e jetën dhe të ka lënduar emocionalisht, ndërshta që të ka ndryshuar dhe ty si karakter, si personalitet, dhere sa është kaluar si pasi për ju? Momentin kër e kom hu babin, ka qenë privilegj që kom qenë prezente, ka qenë shumë e dhimbshme, po në të njëjtën kohë ka qenë mi ka hapë sytë dhe më ka bërë me kuptu që edhe vdekja mundet me qenë e bukur. Babi jam ka vdek i rrethum
me njerëzit që i ka dashur më shumë ti në botë me fëmijët e vet, në një paqe të jashtëzakonshme, sepse deri në atë moment e kisha menduar vdekjen vetëm si të tmerrshme. Dhe kjo më ka shtu një element në qetësinë tam shpirtërore. Më ka bërë mendu që është më e frikshme me jetu se me vdek. Jeta mundet me qenë më e frikshme. Prandaj sigurisht ajo është momenti më i vështirë në jetën tam, por momenti që mi ka qelë syt për shumë gjana në jetë. Adelina, bëret për shkrimin e vdekjes në mënyrën më të bukur të mundshme dhe të një reflektimi pak më ndryshë si jemi mësuar të shohim në rreshta dhe në fjalë për vdekjen dhe për humbjen e personave të afërm, nëse personit ndoshta më të afër siç është babai. Çfarë të ka mësuar babai? Çfarë kujton nga babai kur e kthen vitet mbrapa? Ka ndonjë një këshill ose diçka të tipit fjalë që kish shumë të mendame neve? Nga ju? Fandonim ritme në një ambient me familje shumë të ngrohtë dhe të dashur, jemi 7 fëmijë të prindërve të mi, i kam 4 motra dhe 2 vllazën që i duaj jashtëzakonisht shumë. E kam nanën, një grua mrekullueshme që na ka rrit në mënyrën më të mirë të mundshme në kushtet e asaj kohe. Po që e kam pas një bab, e kam një bab që ka qenë mentor, ka qenë lider, ka qenë mësues, ka qenë njeriu që ka ditë prej situatës më të keqe me nxjerr më të mirën. Nuk e di sa mundet me qenë imagjinushme për gjeneratat e reja, për njerëzit që më dëgjojnë mu. Po në vitet e 90-ta, në Kosovë, nuk ka qenë jeta që e kemi sot. Shumë shpesh kemi kaluar policore me mujtë tana, kemi mbaj dritoaret e mbyllura me pirdet e trasha, mos mu vrejt një dritëse, mos po ju tërhekim vëmandjen. Kemi pas momente kur s'ka pas rrym, kemi pas momente kur është dasht me operu me rrymën në një mënyrë të tilë, mos përna u bosh shumë shpenzime. Këto momente, kur nështa e vetë mja gjoa që kena mujtë me ndasi familje mas darkës, kanë qenë molat, 4 molla që babi me shumë qef i ka qërua dhe në ka dhonë se cilit nga një copë, kanë qenë për cielo na me poezi që na kam su aj, që na e kanë dhonë se cilit në për ty në e kom gjetë një mësim ma vonë jetë. Të me thanë, poezi shqep, gjanat bukra, babi nga moshtë rritje tim, po është përmbu shumë për fëmijëve dhe familjes vetë, edhe ka të regu që ato me shumë krenari. Kom shumë qef me mëndu nëse diçka kom të rashëgu për ti, është që ajo dashni për me majtë familjen, fëmit, motra dhe vllaznit të afër vetës, edhe për situatës më të keqe, mos me e pa gjithmonë terin, po me e pa dritën fund tunelit, sepse gjithmonë ka një dritë. Me këtë po e përfundojmë këtë pjesë të rëfimit. Unë ju kisha dëgjuar edhe 3 orë, ju kisha bërë pyetje edhe 3 orë me përgjigjet që i bëni me kaq finesë dhe kaq bukur që i mendoni dhe pastaj edhe i thoni, tregoni pak cilat janë planet në vazhdim. Pak para bisedës më thash që janë dy data shumë të rëndësishme gjatë këtij muaji, është data 25 dhe data 28, më fal pak lutem. Atëherë me data 25 nëntor në Lundër e mbajmë galën vjetore. Okay. Është gala jonë past. Për çdo vit unë kam filluar një 5 vite më herët, por që këto vitet e fundit në bashkëpunim me Odën e Tregtis Britaniko-Kosovare, okay, të cilën unë jam antare bordit të drejtorëve, vazhdoj me qenë aty. Organizojmë një galë mbrëmje ku mbledhen shqiptarët në Londër dhe festojnë, po, në të njëjtën kohë mbledhin fonde për një organizatë në Kosovë. Regull. Edhe kësa herë do të vendosim cilin organizatë kemi vendosë ende. Ndërsa me datën 28 nëndorë për ditën e flamurit, unë dhe t'jem në shpinë e Lordve, në House of Lords, okay, ku një baronesh e cila gjithmonë ka pas një lidhje dhe na ka ndihmu historikisht një lidhje me Kosovën, me shqiptarët në Kosovë, baronesha Blake, po organizon një recepcion për të festu sukseset e shqiptarve dhe kosovarve në Britani. Atër kjo ka jashtë zakonshme? Jashtë zakonshme, unë fëndina shumë krenare, sepse regull do të flasë në shtëpinë e Lordve, që asë andër nuk ka qenë ndë njëherë. Me sa një uritë që kam, nuk është që ndë një shqiptar ka folur ose ka qenë pjesë më herët, a? Aso nuk e di. Të me thanë, legendat thojnë që ka pas atë jashtë shqiptar para neve, por që në këtë vitë të fundit, asë njëherë, unë të me thanë nuk e di, por që është diçka shumë emocionale, shumë e madhe, aty do t'jenë 120 reprezentus të komunitetit shqiptar, nga Shqipria dhe nga Kosova, edhe unë përpres me shumë knaci edhe me shumë emocion. Adelina, knaci që t'kisha sot në studio, mu më bëtë qefi shumë, bëtë qefi edhe për diçka tjetër që do t'jesh këtu, ta shem pas dhe do t'kemi më shpesh, edhe në intervista, në paraqitje publike, po besoj edhe në angazhimet të tua që do t'kesh në Kosovë, lam diçka tjetër pa përmend, apo i tham pak a shumë të gjitha? Vështirë me i thënë të gjitha, por... Po më duket që i thamë të gjitha, ishte shumë kënaqësi me bisedu me ty. Lutem. Shumë faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe juve shumë.